Si e kam njohur unë poeten, gazetaren dhe përkthyesen gjermane Silke Liria Blumbach. Ishte viti i fundit i dhjetëvjeçarit fundit të shekullit. Pas luftës Kosovës, kur ajo mbritin Sarand, dhe ishte akomoduar tek klubi i Portit. Aty kishte edhe shok të tjerë të mi, kur hyra unë, mbase nga përshkrimi që kishin bërë ata për portretin tim, ose në një fotografi, ajo ngri të këmbë dhe thirri, Bardhylli, të gjithë këtë janë kokën. Shkova, u takuam, pasi u përshëndoshëm, ajo më thotë që unë jam Silke Liria Blumbach, gazetare, përkthyese dhe poete gjermane. Dhe kam vendosur të rri në Sarand. Saranda do të jetë qyteti im dhe Shqipëria dheu im. Kjo gjë më habiti për hir të vërtetës. Mirë po, biseda rrodhi në mënyrë tillë me kaq çiltërsi dhe sinqeritet që të bënte përshtypje. Më bëri veçanërisht përshtypje thellimi në gjuhën shqipe i saj. Ajo kishte mësuar shqipen e nxitur nga takimi i studentëve shqiptar në qytetin e saj të lindjes dhe në universitet dhe e studentëve kosovar. Mësoj 3 vjetë në mënyrë të theluar shqip dhe më thoshte që unë gjikoj që shqipja është mesatarisht e vështirë. Gjuhët neolatine për shumëllë që unë kam bërë në shkollë, portugalisha dhe frëngjishja janë shumë më të thjeshta se shqipja. Bile dhe anglisha është e thjeshtë. Shqipja është mesatare, ndërsa gjermanisha dhe gjorgjishka janë më dushira, nga njohja ime për gjuhët thotë. Kjo të rgonë që ajo i njihte mirë këto gjuhë dhe fakti që ka shërbyer si përkthyese në festivalin ndërkombëtar ditë të Naimit, është shumë kuptim plot në këtë drejtim. Ishte vajzë simpatike, e çiltër, shumë e sinqertë, shumë e hapur. Me ato flokët, si thuash, njërë kafe të hapur, me sy bojqielli të mëdhenj që të bënte përshtypje. Për hir të vërtetës, unë u afrova me të më shumë në një periudhë të dytë, kur u bë mbledhja e degës së lidhjes së shkrimtarëve të Sarandës dhe unë u zgjodha kryetar i saj. Si deg në rang republike të lidhjes shqiptarëve të shkrimtarëve dhe artistëve të Shqipërisë. Kemi marrë pjesë edhe në disa veprimtari të përbashkëta, promovime librash, vizita, ajo njihte shumë mirë Sarandën. Kishte qenë tek këmba e Unhezmit, e qytetit tonë të vjetër. E dinte se ku ishte, dhe kemi vajtur dhe bashkë. Lëkursin, manastirin dhe 20 qëjntorëve, syrën e kaltër dhe veçanërisht Butrintin. Njohurit e saj të bënin përshtypje, pra ajo kishte lexuar paraprakisht dhe e donte paraprakisht Sarandën para se ta vizitonte realisht atë. Kjo duket dhe në librin e saj të parë, 20 vdekjen në Sarandë, që bën një analogji me 20 qëjntorët, pra me manastirin e 20 qëjntorëve. Në thelb, sepse kjo zduket brenda poezive. Diçka në lidhje me artin e saj. Saranda i dha shumë impulse artistike Silkes në disa drejtime. Kjo do të thotë se ajo me sinqeritetin e saj
arriti të zbuloj njerës dhe virtytet të sarënditve, të cilat në sipërfaqe mbase nuk duken, si që është për shumëll humanizmi, dashamirësia e tyre. Dhe këto ishin arsyet mjaftueshme për ta dashur Sarandën, për të shoqëruar me djem dhe vajza sarandite. Për shembull, vajzën time e kishe shumë kjef, edhe Recheli Manafera që ju ofruam, dhe që vajzës dhe asaj i pëlqenin, vajza atëherë ishte në adoleshencë, në fillimin e adoleshencës. Ndërsa djali ishte i vogël, djalin e merrte hopa ndonjëherë, kur ishte i veshur si lepurush. Unë sinqerisht e kam dashur Silken, sepse më habiste fakti që unë kam njohur edhe poet të tjerë, atëherë dhe më vonë, që ka ditur dhe Shqip, po asnjë s'ka qenë me dashuri për shqiptarët dhe Shqipërinë si Silke. Kjo duket edhe në faktin që 4-5 librat e parë të saj janë në gjuhën shqipe. Më vonë ajo ka botuar edhe në anglisht dhe gjermanisht. Librat e saj janë shumë kuptimplote në aspektin e paradoksit që përmbajnë disa nga titujt e këtyre librave, për shembull një vit pas vdekjes ime. Natyrisht ka dhe romane të tjerë, edhe në Sarandë dhe në letërsinë shqipe që e kanë këtë mbartje. Për shembull, 7 ditë pas vdekjes është një roman i vlerësuar me çmim në Kosovë i autorit Mexhit Mehmeti. Apo Përsëri Mars i Albina Idrizit. Përsëri i vlerësuar në Kosovë. Apo Ultimi fundit i shkrimtarit Sarandit Kostadin Vogli. Ato vdekjen e kanë një qelizë, po e kanë element të ndryshëm. Pra janë original, pavarësisht nga ky motiv i përbashkët. Ndryshimi i veprës së Silkes është se ai nuk është roman. Ato janë proza të shkurtra që mund t'i quesh sprova, mund t'i quesh përsiatje, mund t'i quesh ese, apo meditime sipas rastit. Janë shumë originale, pavarësisht nga shkurtësia. Dhe ti ke mundësi të thellohesh brenda tyre duke gjetur dhe elemente vetvetes, duke zbuluar realitete të tjera. Kjo rrjedhe edhe nga fakti se shqipja që ka përdorur Silke atë është një shqipe gati originale, sepse ajo kishte aftësin psikolinguistike për të kryuar edhe fjalë të tjera dhe konstrukte të tjera, të cilat janë shumë pëlqyeshme dhe që meritojnë një shkrim dhe të veçantë. Gjithashtu më bënte për shqipje që dhe për shumë Karavela e Fundosur e ka Sarandën brënda, sepse dhe në detin e Sarandës ka mjafta një jetë mbytura, para të Fundosura. Apo aty ku thot lumi rrjedh drejt burimit, shumë originale kjo, shumë e bukur, sepse kjo ndodhë shumë rallë. Ndodhë për shumë të Likeni Butrindit, kur deti e detyron Likenin që të thelohet tek Bistrica. Dhe pasaj, kur vjen Zbatica, Bistrica derdhet në det, dhe kjo shpjegon dhe faktin pse uja ti është i njelmët. Të gjitha këto, Silke i dinte. Të bënte shumë për shqypje njohëria saj. Dashuria e Silkes për Sarandën më shirohet dhe në dashurit për njerëzit, si që thash. Por ajo donte dhe një djali që kishte emrin, që kishte vendosur ajo në mes. Pra, ajo thoshte Silke Liria Blumbach, emri djalit Shqip do të thoshte Ilirë, por fatkeqësisht ishte në gjuhën. Dhe nuk ishte kjo arsye e pengesës.
Arsye Pengesës ishte se ky djalë ishte një djalë i rritur nga prindër të cilët e mbanin fort dhe ai nuk dilte dot të qiroj për një lloj robërie patriarkale. Kjo mund të jetë një arsye. Arsyeja tjetër e dështimit të kësaj dashurie ishte fakti se ai ishte pak egoist dhe kapriços. Mbase edhe për shkak të diferencës në moshë, sepse ai ishte burr, nuk ishte djalë. Burri pa martuar. Mua më pëlqente edhe ai për disa gjëra, si poet të paktën. Mirë po fakti që nuk u përgjigjej telefonatave të saj, dhe ajo detyroi të më merrte mua natën, apo bashkëshorten time në shtëpi, pse s'ma hap telefonin, dhe unë isha i detyruar ta merrja dhe ta këshilloja atë. Mirë po kjo s'maj me patërica. Në këtë kuptim, gradualisht ajo u boshatis nga dashuria jo për Sarandën, po për këtë njeri, dhe u detyrua të largohej nga Saranda dhe të shkojë në Tetovë. Pas disa përzgjedhjesh në Tiranë, në Ferizaj, apo në qytetet e tjera të Shqipërisë dhe të Kosovës. Ajo që më ka bërë përshtypje tjetër tek Silkja, ka qenë thellimi në disa dukuri, që u shfaqen me vonë dhe si prirje të saj, për shembull, thellimi në dukurit fetare, ose në dukuri psikoanalitike. Dhe këte ka shfaqur dhe në vitet e fundit, atëherë kur filloj të smurej, kemi humbur një miket madhe. Vdekja saj dhe vdekje e i mojkom zekjos, të kun ka lënë gjurmë në shpirt, sepse kanë qenë dy njerëz të ngjashëm. Jo më kot Silke i kishte falur një gërshet mojkomit, një maj gërshete. Ashtu si që ja fali një maj gërshete në nësë saj dhe majnë tjetër të dashurit saj, por ashtu si që kishin të panjash me flokët për nga njura dhe për nga fortësia, në këtë rast, kjo ishte një dhurat që rezultoj pa dobi. Sepse në njerëzit që nuk i ndjejnë shumë gjërat, është vështirë të themi që ata kanë të njëjtin model sjellor si ata që i ndjejnë, si në këtë rast, Mojkomi dhe Eoma. Mojkomi ka redaktuar librin e parë të Silkes dhe ka shkruar dhe parathënien e librit me prozat shkurtra. Kua e quan Silken, Silka pa një të dytë, po, Silkja s'kyshte të dytë. Ishte unike në sjellje, në veprime, në modelimin e buzëqeshjes të natyrshme, jo të sforcuar. Dhe pavarësisht nga një lloj sjellje e çlirët dhe gati prej bohemi, ajo ishte njëri shumë i dashur. Kështu e mbaj mendu Silken, kështu e kam dashur në Silken, kështu e kam lexuar. Ajo kishe shumë besim tek ne. Më ka lënë 232 dokumenta të arshivuara në kompjuterin tim. Nga poezit një faqe deri tek veprat me 50 faqe. Për shumë si ditari, një pjesë e ditarit, që kishe shkuar kur ishte në Sarandë. Ka një botë shumë të pasur aty, dhe më këshillon të gjithnjë lexoj këto librat e mi, dhe më bëj në një vrejtje, dua të di mendimin tëndë, e vlerësoj shumë mendimin tëndë. Edhe unë bëja dhe shakanje. I thash unë, profesore, mund da vësh dhe në një notë pasaj, në kjo se vlerëson një mendimin. E pranu të shakan. Nuk di se si ta përcaktoj, i kene saj të shpejtë, ashtu se i kene miku i të Mojkom, dhe për të cilin unë kam shkruar një poem për të përbashkët, për Mojkomi dhe për Silken.
Poema titullohet Përse bjen kambanat. Mojkomi është një nga shkrimtarët më prodhimtar shqiptar, që përfaqëson shumë drejtime brenda veprës tij, përfshi dhe hermetizmin për cilin është goditur, por kryesisht një poet i thellë. Silke është me e brishtë, por është me njërzore dhe me e bukur, sepse Silke nuk të nëzit dhe të mendime, po të nëzit dhe ndjesi të bukurat të brëndshme. Dhe kjo është shumë e rëndësishme në poezinë e saj. Faleminderit.